Jo, po jo më titi të dali dëshmitari s'ka për çfarë do bëjmë 5 jo, minuta. Mlera, nuk jo, nuk ju pritet se do merret vendim. Për Mlera, na e parë. Çfarë vendimi do marrësh më? Po jo, më po harroje ti më. Harroje ti që arsye, bion mbledhje e pajisë. A do të komunikoj me Petritin? Po, e kërkon pakica dhe merr vendim shumica. Kërkojë të marrim vendim. Ka mundësi të marrim një vendim për veprimet e dhunshme të kryetarit. Nuk e bë dot vetë. Unë veprimet dhunshme, ju ve keni dhunu komisionin. Ju keni dhunu komisionin. Jo, nuk flet dot ti pa nisur unë. Jo. Edhe një herë, kryetaria e bën. Kryetaria te dera, ju keni dhunuar. Ju keni dhunuar komisionin. Ju keni dhunuar komisionin. Keni vënë gardën te dera. Që pengonte komisionin. Që mundi joni kryetarët dhe deputetët. Kjo është dhunë. Si që është si e dhe i parë dhe ditë. Unë a fashiste në komision. Së gjoj, sepse edhe jërë po të shpjegoj, se nuk e di që andohë seansë plenare, unë di që a thot ligjë për komisionë. Unë di që andohë ligjë për komisionë. Kryetarja, kryetarja, e fret kryetarja, e dreton kryetarja. Vjen keq tashti. Po jo, pra jo. Po jo, mos e mashtrimet publike s'lejojnë këtu, vjen keq. Mashtrimet publike bëjnë instrumentin të DPS-ja, jo këtu. Me mirë kuptim plot. Por nëse ka pretendime nga palët, atëherë kryetaria nuk merr dot vendime, se vendosin shumicat. Jo, hapje nuk e bën dot. Nëse kryetaria sillet, nëse kryetaria sillet, siç është sjell, uzurpon drejtimin e mbledhjes. Edhe dje ishte ulur. Deri para 10 ditëve. Ishte ulur, kishte nisë dje. Atëherë sigurisht ne nuk kemi arsye me ndërhyrje. Unë du shërë, unë jam duke thënë, hajde fillojmë punën të ju. Ke provokuar, ke kaq ditë që provokon. Ke kaq ditë që provokon. Zini nga goja atë që mendoni se do bëni vetë. Edhe na jepni ne. Nuk e tha kur kush këtë. Për kundra zi, unë të respektoj për arsimin që ke, po nuk e shfaq ke fjallit që thua. Vëzhdo pra, mbaroj. Vëzhdo pra. Po.